vazhdoi deri në fund të luftës apo jo? Do me thënë, kjo strukturë raportime nuk ndryshoj, vazhdoj të ishte tjilë dhe në fund të luftës, kështu? Me strukturë. And I will just read out what... Do të lexoja të çfarë ka thënë Zoti Krasniqi për të njëjtën temë sa për të konfirmuar. Dhe kjo jepet në dokumentin SPOE 007320. Nuk është e nevojshme të paraqitet në ekran. Megjithatë, Zoti Krasniqi, pra Nezhmetin Krasniqi, thotë Nezhmi Krasniqi thotë si më poshtë. Menjëherë, mbasi unë shkova atje, e prorimi me njëhershëm ishte komandane Kremregja. A ju vra në luft në vitin 2002, pas lufte në 2002. A i ishte komandanti im dhe a i më pas do bëthën komandanti u bë Tahir Sinani, i cili më pas u vra në Maqedoni në pas luftës në 2002-shën. Përgjësia ime ishte që të respektoja urdhrat e Tahir Sinanit dhe Sadik Halitjahës. Deri në pas luftës, këto ishën dy personat të cilive unë nuk kam raportuar. Do më thënë, a i raporton që i ka thënë logari, se ka raportuar e Tahir Sinanit, dhe kjo është në përputhje ma të shfarë thatë ju, bako janë dëshmitarë. Tonë se i raportoja Drinit, nuk ka qenë komandanti kompanist policisë, akoma, si individ, ose si grup shumë i vogël, s'ka qenë në formë shumë i policia, ta kemë qartë. Ku ka thonë se i kom raportuar Tahir Sinanit, ose ati ka litjohas, nuk ka nevoj raportet dy vija. Në shtëri egziston një vijë, vertikale, ja mu, ja atime. Nëse i ka raportuar Tahir Sinanit, s'ka pas nevoj edhe mu. Nëse më ka raportu mua, s'ka qenë Tahir Sinanit, e ka kry me mu. Pa mos t'i ngatrojmë ka dy. Yes, and your evidence is very clear that... Shumë e qarë dëshmia juaj, në fakt. E thamë edhe më përpara, që në qoftë se nuk ishte aty, në qoftë se nuk ishte pranishën Zotit Sinani, atëherë i ju raporton të juve. A ju lutem thoni edhe një herë përgjigjen, se po flisat edhe unë në njëjtën kohë. Po përpisin atë jemi sakt, sakt është edhe organogrami, shijet me vijat ndërpreje me rruga drejt meje, kur mungon komandonti, zavencon zavenci, për ato caktuat zavenc komandant. Dhe Nezhmedini, jo Nezhmedini, po komandanti i policisë ka pas obligim komandantit të zonës të kush do qoftaj, ti raportoj. And was that the same to your knowledge? Me sa dini jo, e një të gjë ka qënë e vleshme për gjitha zonët? Një nivel të tillë të organizimit. Duhet ju plotësoj se komandanti i togut policisë në nivel të brigadës i ka raportuar komandantit brigadës. Kjo mund të ishte si pytje për juve. Për zona tjera, unë asë nuk di, asë nuk maj kompetens, asë kam përgjësi, asë kom mund atë herë me ditë me kalu për i zonës në zonë tjetër, s'kom pas asë një dëtyrë. S'kam pëse flasë për zona tjera, për zbesoj që kanë pas nivelin e tjilë të organizimit. Understood, I won't. Në kuptoj, nuk do ju pjesë më lidur me zonat e tjera, po kur thoni komandanti i togës që i raporton të komandantit brigadës, e keni fjallon për komandantin e policisë ushtarake, do më thonë të togës të policisë ushtarake që i raporton të komandantit brigadës, për këto e keni fjallon? Ashtu. Thank you. And if we can just move on to the final topic. Të kalojmë të tema e fundit. E di që këtë temë keni diskutuar pjesërisht me kolegët e mi. Kjo temë ka të bëjë me ndikimin e krijimit të qeverisë përkohshme të Kosovës mbi shtapin e përgjithshëm dhe strukturat të tjera ushtarake. Nga dëshmia e dhënë për jush, dhe në fakt të ja keni thënë prokurori gjatë intervistës tuaj, që UÇK-ja ishte një struktur në lëvizje sipër, në ndryshime sipër, dhe nuk u kompletua ose s'u finalizua as njëherë, sepse lufta përfundoi më herë se kishim pritur ne. Këtë keni diskutuar në vazhdimësi me kolegët e mi. Qeveria e përkohshme, e pam besoj një dokument më herët, një dokument të shkurtit që lidhet me marrëveshjen për krijimin e qeverisë përkohshme. Dokumenti prill,
harruat as fet, dhe kesh. I believe there was an agreement. Pra, besoj që ka pas marveshje në prill, thot avokati, dhe pastaj korrigjon dhe thot kam shtypjen që marveshja ishte në shkurt, dhe pastaj komunikata që bëri një ofrimin e krimit të qeverisë përkohshme është e 2 prillit të vitit 1999. Dhe kërkoja sekretares që të na shpashtë ekran që ta shikojmë. I just need to ask you about a couple of... Më duhet që t'ju pyes për disa hutsit tjera që përmban këtë dokument, kështu që duhet ta shohim. So obviously listing the names of various... Këtu renditen emrat e ministrave të ndryshëm të qeverisë përkohshme. Tek pozicioni 4 kemi ministrin e rendit publik, Recep Selime. And so your understanding is that... Mënyra se e keni kuptuar ju është që kur është krijuar qeveria përkohshme, individët që ishin antarë të shtabit përgjithshëm, i lanë, i lëshuan detyrat e tyre në shtabin e përgjithshëm për të bërë antar të qeverisë përkohshme Kosovës, kështu? Ashtu ka ndodhë, për nuk o dash të lëshuen se emërtimi dikun tjetër nuk e ka hesh automatikisht, fizikisht, pej beteja dhe pej fushës luftës, po. Jenë morë me pun të krijimit të qeverisë, ka qenë punë e tyne, unë nuk kam pse përzije. Recep Selimi ka qenë shumë meritor, për mua është një heroj gjallë, a i ka qenë në fillim të luftës, deri në barim të luftës, asë një minutë së është ndonë nga lufta. Nuk kam vërejtje pëse ajo është aty, ministër, shumë i meritum, po pëse e në lonë pun tjera në duart tona, kam vërejtje shumë. Jo për Recepin, për të gjithë shtabin e përgjithshëm. But certainly that is a... Kjo është një perspektiva se një mendim që ju keni për të gjithë shtabin e përgjithshëm, që ju në nivel zone ulat që të trajtonit pasojë të gjërave që ka ndodhur në atë kohë, edhe besoj që këtë e trajtuat edhe me zotin Kiho sot më herët gjatë ditës. E azëruar është kjo punë, e kryme, bisedu më herët, po ashtu është, jo unë në emën të gjitha zona, unë po flas në emën timin këtu, mendimi im është ai konkret. Yes. Po. Kishte persona të ndryshëm që u larguan. Për shembull zoti Selimi, zoti Sylla që u bë ministri i mbrojtjes, zoti Lima i bëzë ministri i mbrojtjes, a është kështu? Është saktë kjo? Nuk përmendet këtu në dokument, po thjesht duhet t'ju pyesë që se ju kujtohet që zoti Lima ju bëzë vëndës ministri i mbrojtjes. Ju kujtohet këtë dëshmitar? Atë ko ka qenë pej 1 prillit në Shqipëri për organizimin në operacionit Shigjeta. Këtë fakt e di sepse shoqërusi ime ka përcjell deri në Maqedoni. Operacioni Shigjeta përfundon me 12 qershor, kur përfundon lufta. And he was preparing that as part of... Ai po i përgatiste atë si pjesë e detyrave të tij si zëvendës ministër i mbrojtjes. Kështu e saktë është kjo? Ministri i mbrojtjes apo si komandant i suksesshëm, ai ka shkuar atje për të bashkuar me organizimin e operacionit Sigjeta bashkë me Bisedim Zyropin edhe komandant të tjerë. Nuk kanë shku bashkë, veç a veç kanë shku, për ta pasur ju qartë, po nuk ka qenë në Kosovë për 1 prillit. Okay, and në rregull. Ju thanë që zoti Çeku, pastaj e mori rolin në prill të 99-s dhe solli individ ose persona të tjerë në shtapin e përgjithshëm për të zëvendësuar disa prej këtyre njerëzve që ishin larguar për të bërë pjesë e qeverisë së përkohshme.
A është e saktë ke dëshmitar? If I can just give you a couple. Nëse do ju përmend disa emra, do ju pyes nëse ju kujtohet atë, nëse mund ta thoni diçka lidhur me tyre. Javed Sadia në si pjesë e personelit, ju kërkoj ndjesë se e shqiptova keq, me sigurt, po. Thank you. Faleminderit. Ilmir Çik Rekiça? Nuk e dija ka qenë atë ku Elmiu me Çekun, po e njoh si emën edhe si njeri. Ilaz Draguti? Ilaz Dragoti? Në Ilaushës, në Komon Drenicës, nuk ka qenë shtatë përgjithë. Je ka fletë tash për kuonë të më kësë. E ke kalu kuonë e luftës. Lutëm, këtheu pak të 12 qëshori. Je ka fletë për shtabin e të më kësë. Well, maybe jo të qëkesë. Could assist. Maybe you could assist us. Mbase mund të na ndihmoni me emra të tjerë të personave që ju e dini që janë kyçur në shtapin e përgjithshëm në atë kohë, ndërmjet prillit dhe qershorit të 99-s. Më kës në UÇK-së është kohë kaluese. Nëse flasim për UÇK-n, flasim për UÇK-n. Kur kalon transformimin e TMK, atëherë flasim për TMK. Ilaz Durguti ka qenë në shtap përgjithshëm TMK. Of course, yes. Recita, po. Nuk janë në UÇK. Në atë kohë që flitë në ju, jo. And do you know of any other? A dini nëse ka pas persona të tjerë, të cilët kanë qënë pjesë e shtabit përgjithshëm në atë kohë, dhe më të ndërmjet prillit dhe i qershorit. Personat të cilët erdhën për të cëmësuar ata të tjerët që u bën pjesë e qeverisë përkohshme. Asë që kom pas kohë me ditë, na e nakon në fanzirë, gjdo ditë kemi pas operacione luftarake. Se pse NATO ja granatonte dhe forcat anmike dënin të depërtonin të civil tanë që imbronin. Me gjdo kush dënin që të vritnin policë, civil tanë. I understand, it must have been a... E kuptoj, duhet ke qenë situatë gëgjë e vështirë. Thjesht po përpiqem që të kuptoj mardhënjen. Pra, shtabi përgjithshëm vazhdonte që të ekzistonte, po ju nuk është keni pas marrëdhënie të shumta ose konsiderueshme të gjatë kësaj periudhe, do të thënë në periudhën prill deri në qershor të 99-s. Kështu, po apo jo? Që s'ka pas kurfar kontakti, po shumë pak. Shumë pak kontakti me shtabin. Sepse u vështërsu puna për shkak të ofanzivave të mëdha serbe dhe nuk ishte Çeku me përvojën e bislimit në teren ma afër nesh. A i ishte dikun, po ne nuk e kontaktonim ashtu. And presumably... Dhe zoti Çeku, diskutim, nuk është se kishte përvojë të mjaftueshme ashtu si kishin komandantët e zonave, që kishin luftuar për vitet të tëra, ose për një kohë të konsiderueshme, në ato role që kishin apo jo. Çeku kishte përvojën e Kroacisë dhe nivelin e kishte edhe me gradat që kishte, edhe me kulturën ushtarake, por nuk kishte shumë me përvojë të Kosovës dhe terrenin e Kosovës e kishte të pashkelur. Nuk mund me thonë se Çeku ka qenë i papërvojë. Çeku ka qenë në nivelit të duhur, dhe në vendin e duhur. And you mentioned earlier about the... Ma herët përmendët KMT-n. Kjo është formuar në shtator të 99-të dëshmitar apo jo? Besoj se nuk është objekti i kësaj gjykatë të MK-ja. Nuk isha dasht me zgjatë, jo tha do t'i bim shkurt, veç po, jo, qka u votash, më ditë. Nëse doni, zgjatëmi sa të thot kryetari gjukatës. Sa të keni qef? No, just... Jo. Thjesht e kisha lidur me kohën.
Të më kërja, me dojë që është krijuar me 21 shtator, në thenon, ose afërsisht në këtë kohë. Dhe në periudhën nga prilli, në thenon, dhe me 21 shtator, komandantët e zonave kanë qëndruar në pozicionet e tyre, dhe më thënë zonat kanë funksionuar edhe pas luftimeve, pas përfundimit luftimeve në qershor. Dhe më thënë komandantët e zonave vazhdojnë që qëndruar në pozicionet e tyre, në postet e tyre në qershor, korrik dhe gusht. A është e sakt kjo? Juve, zoti avokat, jeni simpatik, po nuk ka mund të vazhdoj lufta për 12 qershor dhe 27 orë ose 19 orë. Që mobilizimi, demobilizimi, qarmatimi, krejt ato procedura janë bo, se luft nuk ka pas për 12 qershorit e mrapa. Edhe nuk isha dasht asë një fjallë të flasë mas 12 qershorit. Së mbaj kur farë përgjësijas, nuk e di pse nga tronë. Well, I'm just trying to understand. Thjesht po përpiqem të kuptoj se cila është situata. Pajtohëm dhe e kuptoj plotësisht pozicionin tuaj që nuk ishte luft, nuk ishte luftime pas datës 12 qershor. Thjesht po mundoj që të kuptoj se çfarë struktura se ekzistonin atëherë. Ishte për shembull ende Tahir Sinani në zonën tuaj, tek zona juaj, edhe pas kësaj date Tahir Sinani ishte komandant zone. A është saktë? Komandant zone ka qenë, është më rrugë, ka orë tjetër kush, po pse ju duen këto, a do ne ju me konkurun të MK, apo që ka është në pyti? Se kuptoju në qëfar halë i keni me të MK. Ajo tash është në rrugë në fesë kë. A do një të bëjë oficer, vërtet ju? Halal. I think my days of a military office. Mendoj që ditët e mia kur mund bëhesh oficer kanë kaluar. Thjesht po mundohem që të kuptoj strukturën atë kohë në 99-ën. Dhe si zëvendës komandant shpresoj që të keni mundësi të përgjigjeni pyetjeve të mia lidhur me këtë periudhë. Pra, edhe në këtë kohë kemi një komandant zone dhe kemi të njëjta të detyrime raportimi dhe detyrime dhe lidhja si me thonë të cilat kemi përshkruar gjatë asaj periudhe, edhe pse nuk ishte luftime, njësoj vazhdonin që ekzistonin detyrimet e raportimit që i shpjeguam pak më herët apo jo dëshmitar. Të në zoti avokat, unë në atë kohë që po flisni ju kam qenë në GPS në shtabë përgjithshëm të MK-së. Më shoni pyetje direkt, tha do të pyesë me po dhe jo. Ta është dredhje për shdredhje, një orë me folë kush kanë qenë struktura. Cilë anë relevonë, se me thamë. I'll try and be more... Dhe të përpishem që ti më i drejt për drejt. Në qershor, korrik dhe në gusht të vitit 1999. A vazhduat që të kishit takime me brigadat, për shumëvull, me komandantët e brigadeve. I vazhduat takimet me ta në këtë periudhë? Këtë periudhë është bo koncentrimi i UÇK-s në për vend stacionimet e tyre dhe është bo mobilizimi, në radhët parë janë dorëzu armët, në radhët dytë është ndryshu edhe uniforma UÇK-s edhe struktura komplet, por ne kemi pas një kontakt të vazhdueshëm për të rujtë luftetarët mes me shpërnda pa u qarmatosë. Pa u demobilizuar, për ndryshe kishte një rrezik të anarhisë që ata do të shkonin në përshtepit e veta, ndoshta do të hakmerrëshin, ndoshta ku me ditë se çfarë do të bënin. Kështu ishte. Nëse doni ta keni qartë, po ju pyetni konkret, pse po? So you still had the military. Pra, edhe ishin strukturat ushtarake që po ndryshonin pak nga pak, ndërkohë që po shmobilizoheshin ushtarët në periudhën e qershorit, korrikut, gushtit dhe shtatorit të 99-ës, duke përfshirë këtu edhe takime me komandantët e brigadave, besoj për të kuptuar se si dhe diskutuar se si po shkonte ai proces, një nga temat që mund të diskutuar. Po, dhe do të përvoj të jem shumë i shkurt. But you were very clear that even... Po, ishte shumë i qartë që, pa farsisht kësa gjëje,
nuk kishte rrezik që të rifillonin luftimet, sepse ju folët për shmobilizimin dhe në fakt për ju ishte e qartë që konflikti përfundoi në 12 qershor, edhe pse strukturat ushtarake dhe zinxhiri raportimit vijoi edhe pas asaj date. 12 qershorit ushtria shlirimtare e Kosovës asnjë kompetencë nuk ka pas në hapësirën e Kosovës përpos të mbyllur në përvetëm qëndrimet e tyre, s'kan pas të drejtë të dalin me armë, s'kan pas të drejtë ndërmorin asnjë hap sepse ka qenë Kfori, Euleksi, Unmiku. Nuk e di pse e kërkoni ju, po kështu ka qenë. Thank you very much. Faleminderit shumë, zotja. Faleminderit, ky ishte fundi pyetjeve të mia. Gjykatë, faleminderit zotja Roberts. Zotë Gjukas, një minutë. Okay. Një minutë desha me thonën, që mos të ngarkojmë shumë gjukatën me këto zvaritit mëdha, duhet të flasë për Jakub Krasniqin. Nëse Jakub Krasniqi ka bo gabime, ka mundësi çdo njeri, e në gjullë kërkus jemi, por nëse ai ka bo faje, unë e krejt do t'i marë për sipër, veç në rrën e deklaratat, vendimet, mi jep një mua, unë e mbaj burgun e Jakub Krasniqit, në shkon shpi. Go ahead, Miss Alejandra. Gjukaci, vazhdojnë Sonja Alejandra. Sonja Alejandra, mirë dite, Sonja Alejandra. Jaha, unë quhem Venkatesuari Alejandra dhe jam për avokatja mbrojtëse Zotit Krasniqi, kam pak pyetje për ju. Ju that që e dinit që Zoti Krasniqi ishte zëdhënësi QÇK-s, a është saktë kjo? And Mr. Krasniqi had that role. Zoti Krasniqi e ka luajtur këtë rol gjatë gjithë luftës? Jo gjithë luftës, se lufta ka filluar shumë herët, por nga momenti që është shpallur i tillë deri në fund po. Derisa ka kalu në qeverinë e përkohshme. Yes, and in the provisional government. Po, dhe në qeverinë e përkohshme ai ka vijuar duke luajtur të njëjtin rol pra si zëdhënës. A kam të saktë informacion? Qeverinë e përkohshme ka zëdhënës ju QÇK-s. S'ka pas të njëjtën punë me bëu. QÇK-ja ka përfunduar 12 qershor, ai ka vazhduar në qeverinë e përkohshme. Nuk, mëse nga troni kohë. The spokesperson of the... E kisha fjallën zëdhënës i qeverisë përkoshme, a është sakt kjo? Në qeverinë përkoshme nuk ka qenë zëdhënës. Ju pytë në klienti ju, është, për s'ka qenë zëdhënës. Zëdhënës ka qenë u që ke. Yeah, if I can just call up a document... Nëse mund të shaqim në ekran dokumentën SPOE 000-54-541 dhe është prova materiale 1D-70 të ndëruar. Yes, you have the document. Po, e keni dokumentin përpara zotri? Number 9. Poshtë numrit 9, nëse mund ta shihni dokumentin, ju lutem. Ministri i Pushtetit Lokal Ram Buja, zëdhënës i qeverisë Jakub Krasniqi. Nëse kështu pas ka qenë, unë nuk e kom ditë këtë fakt,
Edhe po më vjen shumë keq që pse të jetë në këtë nivel kur ai ka merituar me qenë ministër apo dhe kryeministër. And after the pas periudhës së zëdhënës në qeveri për qeverinë përkohshme, Zoti Krasniqi u emërua si ministër i rindërtimit dhe zhvillimit. Është saktë kjo? Po, tjetër nuk e kam mbajtur mend, s'e kam mbajtur mend. And that was an LPD up. Dhe kjo ka qenë në fakt edhe një emërim që bëhej nga LBD-ja, jo nga UÇK-ja, apo jo? Emërimet e qeverisë përkohshme i ka bërë qeveria përkohshme. E keni këtu kryeministrin e qeverisë përkohshme, presidentin Hashim Thaçi, cili e din se si ka emëruar në për strukturat qeverisë. Yeah, if I could just refer you to... Nëse mund të referohemi, numrit 7, në atë dokument, në ekran. Minister of Reconstruction. Minister i Rindërtimit dhe Zhvillimit dhe aty thuhet LBD, apo jo? Marrëveshjet mes grupimeve që kanë përbë qeverinë e përkohshme. Nuk ka pas partit mirëfillte. Partia që ka qenë më herët, edhe ajo s'ka qenë parti, po ka qenë një grumull i madh i lëvizjes LDK-ja, ata nuk e kanë njohur qeveria e ekzilit se kanë njohur qeverinë e përkohshme dhe nuk u bashkangjit në bashkëqeverisje, e kanë njohur këto parti më të vogla LBD-ja, do të thonë aty ka kuptimin që vjen ky ministër i rindërtimit dhe zhvillimit nga LBD, nga ajo parti e vogël, për cilat janë marrëveshje me qeverisë bashkë. Kështu e ka kuptimin. Yes, thank you. Po, faleminderit. Do të vijoj. Zotri, kur ju intervistoj prokuroria, ju u thatë që e kishtë takuar dy herë zotin Krasniqi gjatë luftës. E mbanë mund të keni thënë këto? Sigurisht dy herë, po nuk më kujtojnë ashtë atë dy herët, po e kom taku dy herë. Jemi bindur që kom taku. Yes, I'll take you through those meetings. Në rregull, ja, do flasim për ato dy takime. Takimi i parë, ju thoni në deklaratën që i keni dhënë prokurorisë që ka ndodhur në Divjak dhe thoni që Zoti Krasniqi ju dha një vendim me zënë të cilit ju emëronte si zëvendës ndihmës komandant për moralin. E mbani mend, është saktë? Takimi i parë është kur kam ardhur në luftë, kam bënë një vizitë në fshatin e Jakub Krasniqit në Gros, dhe një mik i tij që kom pas shok në Zvicër, ka lut që të shkoj të ajë me bujt atë natë, unë e kom pyt, a ekziston këtu mësi o fshati Jakub Krasniqit, Jakub i këtu. Ka thonë po dhe kom shku me gjithat mikun dhe shumë kojshit e Jakubit, kemi nej bashkë atë natë në shtëpi në Jakub Krasniqit. Aty kom njofë për herë parë. Kjo e hera dytë në Divjak, që kom morat vendimin, kom shku me dërgu një raport mi a që Bislim Zyrapit, raportin e masakrës në Reçak, që është bo lufta Reçakut, dhe nuk e kom taku ato, kom taku Jakub Krasniqi. Edha e më tha prit pak, tha se e ki një vendim të shtypë për ty. Kush e ka mor atë vendim, kush është përgjesi, unë nuk di, po më është dhonë për Jakub Krasniqi. Kjo është. Vendimi për moral dhe politik në nivel të zonës. Akoma pa u bënë zëvendës komandant. Yes, so that's... Po, okay, po, kemi pak nga trim për datat në të cilat ju dha juve ai dokument nga Zoti Krasniqi. Kështu që nëse mund ta qartësojmë këtë pjesë, ju lutem, me ju zotri. Vizita e parë, pra ju thoni, ka qenë një vizit kur ju keni shkuar në shtëpinë e Zotit Krasniqi. Është saktë kjo? Right. And në rregull. Dhe kjo ka qenë në Negroc? Jakub Krasniqi në Negroc. Nga i cili vjen Zoti Krasniqi? Nuk ishte shtëpi. Yes. And there was në rregull. Dhe diçka që pam në proces verbal sot para dite,
në faqen 21, rreshtat 7 deri në 10. Nëse mund t'ja shfaqim dëshmitarit, pra faqja 21, rreshtat 7 deri në 10, dhe ju na that që Zoti Krasniqi vjen nga zona e Rahovecit. Është kjo. As mund kërkush ta thoj atë punë. S'mund t'ja nërrujmë në vend banimin për dëshirat dikuj. Kur s'ka jetu në Rahovec? Kur në jetën e vetë? Nuk e dija ka shkel në Rahovec? Jo. Yeah, so that's an error that appears. Do me thënë, është gabim që shikojmë të ndërruar në proces verbal, ti është për të sjaruar. Ishtë gabim. Unë se këmë thonë, jo se jo, po, kushdo që ka thonë, nuk është e vërtet. Prosecution in November. Prokuroria në nëntor, ishte mikrofoni i fikur më përpara, kur u sqaruan disa çështje, ka qenë kohët e fundit, në fakt në datën 10 nëntor. Asgjë nuk kam kuptuar fare. On the 10th of November. Në datën 10 nëntor ju jeni takuar me prokurorinë dhe keni sqaruar disa çështje ose ata kanë sqaruar disa çështje me ju. E mbani mend të takim? Më kanë informuar që në votën 1998, në Negroc nuk ka pasur internet në gjithë fshatin. Jeni dakord ju? Ta dhe kompjuter, se këmë thonë internet, ndoshta është gabimisht e shkrume, se këmë thonë se jemi vetëdijshëm s'kem pas as celular, në 98-ën. S'ka pas edhe, unë e di që s'ka pas internet, e din këjtë bota në Kosovë që s'ka pas. Yeah. Right, thanks. So, I would like to now take you to... Në rregull, faleminderit. Tani dëshiroj të kaloj të deklarata juaj dhe kjo është P078. Në faqen 20 deri në 21, pra P078.6, në versionin Shqip, bëhet fjallë për faqen 22, rreshtat 3 deri në 10. Po ordroni pyetja ç'është? Yes. I'm referring to po i referohem rreshtava 20 deri në 25. And the next page as well. Edhe në faqen tjetër, ndërsa në shqip rreshta 3 deri në 10 në këtë faqe që kemi në ekran. Pyetja cila është? You've read it? Po qartë unë e kam. Now, according to your statement... E lexuat? Atëherë, sipas deklaratës tuaj, ju tha që jeni takuar me Zotin Krasniqin në fund të nëntorit 98. Ky ka qenë takimi i dytë. Dikun rreth 20 janarit apo 22 janarit, pasi u përfundua lufta në Reçak, masakra e Reçakut ka qenë kryne, ka filluar me 15 janar, 16, 17, 18, 19. Pas ju kry kjo luft, unë kom shku dhe jem takuun. Në Divjak, dësh Klesh, Divjak, jenë dy fshatat lidhë në mekanizë shtëpi. Have you read your statement? Ju e keni lexuar dëshmin tuaj, deklaratën tuaj, keni patur mundësin të lexoni atë, deklaratën që i keni dhe në prokurorisë në datës 2 nëntorë të vitit 2022? Ty thuhet që jeni takuar me Zotin Krasniqin në fund të nëntorit. Dhe kjo ka qenë hera e parë kur jeni takuar me të. Takim se më i menon, hiç.
kush qysh ka ardhe aty, nuk e di ku e keni gjithë. Krejt që ka i këmë thonë prokurorit, krejt i pranoj si të vërteta dhe kjo nuk... Right. So, is it your evidence? Ka, pra... Ka mundësi më koni një emëruar në atë kohë, a i takuar kur po tham unë. Ka mundësi i emëruar në atë kohë me qenë si Zavenc, komandant për moral dhe politik në nivel të zonës, a i takuar jam dikun rrëth datës 20 janar. Kështu. Kështu ka mundësi kjo, on korekt. And that's the meeting you say that... The takimi, ju thone, ka qënë rrëth datës 20-22 janar? But you accept... Në regull. Po ju e pranoni që jeni emëruar në datën 15 nëntor në një takim në fakt që ndodhi në Brëshans si ndihmës komandant për moral, apo jo? Rejtë, oficere, shumë zore kam sqarimin. Thamë se emërtimi mundet me u bo një muj për para, dy muj për para, ndërsa vendimi është më vonë. S'kam fajë nëse se kuptonë ushtrinë, si konë ushtarë, Right. If I can take you to... Por, në rrasë se mund të shikojmë një pjesë tjetër të deklaratës suaj. That is... Page 22 in the... Në faqen 22 në anglisht, të dokumentit për 708.6 dhe 711 dhe 25, nërsa në Shqip, është janë faqet 22 dhe 23, dhe 722 dhe 11 të faqes më passhme. Pyetje, urdhroni. Unë e qartë kam. Right, according to your statement that you Kuptoj, si pas deklaratës që ju i keni dhënë prokurorisë, zotëri, thuhet, unë shkrueta një raport për këtë betejën për 4 ditësh dhe doj që të raportoja të Beslimin, nuk e gjeta Beslimin, dorëzova, ja dorëzova raportin dikujt tjetër që ishte aty. Ishte emri i ti, ishte Avni, ishte një tip në punë, si e mbani mund ta keni thënë këtë? Tjetër. Right. And And it goes on to say, and the vazhdoni duke thënë në atë moment, shtakova Jakubin, ishte në oboru, takuam, bëm një biset për rreth 5 minutash, kishte të bënte me gjatjen time shëndetësore, për betejën dhe luftë dhe si dhe gjërat që kishin ndodhur me civile. Pra, kjo është, si pas deklaratës uaj, kjo është takimi dytë. Kështu, krejtë si që thatë ju. And are you telling us to... Dhe, sot po na thoni që në këtë takim, ju është dhënë ai dokumenti ka zoti Krasniqi? Si duke dokumenti ka qenë shumë herët aty, veçëm ka thonë pritë merë që të me veti, se je koni e mërun me ko. Një gjë du të kuptoni zoni avokate. Në ushtri ka urdhra me gojë dhe me shkrim. Në ushtri ka emërime dhe vendime. Emërimi mund me qenë shumë herët, vendimi mund më shkru shumë vonë, ose ka mujtë edhe mësë më shkru hisë fare, se luftë të konë. Mjafton me gojë me këtë emërua një e prorë se ti e emërun për qëtë dëtyrë. Dhe në këtë kuptim, mund ka thonë ndalë pritë se kitë vendimin, edhe ku marë qatë letër ndorë. Kështu ka qenë. But you had already... Por në fakt ju e kishit luajtur rolin e ndihmës komandantit për moralin që prej nëntorit 98, apo jo? Përgjigjem. Unë e tham 10 herë se emërimi jem ka qenë prej dhjetorit, vendimi u morë në atë kohë. E keni qartë apo se keni? Ju lutëm për këthenja anglisht dikush, se së ka mërë vesh? Në kanë regu? Sa herë duhet të përsëriti? Më thuj, 10 herë, 20 herë? Pilotni këta njerëz tjerë, jo mu. Sorry, the transcript shows that you...
Ndjes, po në proces verbal thuhet që ju emruat në dhjetor, tani nëntor apo dhjetor, thjesht që të jemi të qartë edhe që proces verbalit jeti sakt, ju lutam. Ose fundin nëndorit, se s'ashtë datë e sakt, fillimi dhjetorit, fundin nëndorit. Ai vendim e ka datën, po ai vendim u morë shumë vonë. A emrimi është fundin nëndorit, fillimi dhjetorit. And this appointment took place. The ky emrim ndodhi në një takim në Breshanc. Emrimi vetëm ka ardhur si njoftim se je i emëruar kështu kështu. S'ka pas nevojë të takim as mbledhje, as konferencë, as kongres me majt për një vendim. If I can call up on this. Nëse mund të vendosim në ekran dokumentin SPOE00226697 deri në 22-671-6. And the pages I'll be referring to are faqeve të cilat do të referohem janë faqet 22-674 dhe 22-675 dhe janë njësoj edhe në versionin e gjuhën shqipe. Më herët është e zaurua kjo. Tri herë është përsëritur kjo. Është e saktë, si që është e shkruar. Mbanë për vete kështu. If I can take you to Nëse mund të shkojmë tek paragrafi 2 në versionin anglisht. Të faqes 22-675. Po, çfarë keni me pyetjen? You'd agree with me that in this A do të ishe dakord me mua që në këtë paragraf thuhet emrimi im Sadik Aletjaha, ndihmës komandant për çështje morale politike në brigadën 123. A jeni dakord? Kalimi prej brigadës në zonë ka qenë 3 javë ditë, 3 javë derisa u themelu zona. S'ka pas mundësi më ushtruaj detyrë asnjë ditë. Nuk jam prej aty në komandantëve që marrë për si për detyra që si kom ushtru unë. Nuk është ushtru kjo detyra. Nuk është ushtru. Nuk kanë e mundshme me pas mbet zonë e brigadat ma gjatë si brigada, mës me arrit më po nën zona apo zona, unë kisha qenë nivel brigadës me atë detyrë që kom pas nivel zonës. Po kjo nuk u ushtru në nivel brigadës. Se brigada u shëndrua në zonë për 3 javë. Yes, and if you can... Po, po të shikojmë një faqe më parë. As 15th në... Kemi data në takimit si data 15 nëntor 98 në faqe 22-674, a shini atë të zotri? Ishtë me të thonë, në këtë takim nuk e mbaj me në fare, po e pranoj materialin si temin edhe punoni me këtë material ashtu si që është. Çka ju intereson pyetja, vetëm pyetni. Right. And according to this document, sipas këtij dokumenti, emërimi ndodhi në nëntor të vitit 1998, 15 nëntor të 98-s. A mund ta sqaroj, a është saktë kjo? Shifra më poshtë e kjo datë 27/9/1998. Ku e ki ato të tetorit në ndorit? Ku ke gjetën? Right, on the Albanian version is... Tek versioni e Shqip. 1998, është diskutu kjo punë, po vendimi është marrën ka fundi i këti mujt, ndërsa zona është bo me një herë mas 3 jave. Ka mujt me u diskutu, unë nuk kom qenë këtë mledhi,
Nuk me kujtohet kjo mbledhje. Pa mua, është diskutuar. Fair enough, it's been a long time. Edhe ka kaluar shumë kohë, zotëri. Shumë mirë jam i kthjellët, nuk kam harresa. Po unë sigurisht s'kom qenë në atë mbledhje. Kom pas në i luftim diku, unë dhe ku e di ku kam qenë. Se shumë i qartë jam, shumë kthjellët i kam. If I can have... Atëherë, nëse mund të kalojmë tek materiali P707.1 dhe bëhet fjalë për faqe 21, rreshta 12-17, në Shqip bëhet fjalë për faqe 22, rreshta 3-9. Ma e verzionin Shqip ma nalë, që e pak për pjetë këta? It's lines 3 to... Janë rreshta 3 deri në 9 të asaj faqe, jo. It's the part that says I don't... Është në pjesën për thuat, më kujtohet që të kemë bërë shumë raporta. Një apo dy raporta, nëse kanë qënë me shkrim, dhe janë drejtuar Jakub Krasniqit. Dhe vetëmi raport është që kom dashtë mi adhonë besim gjyropit me datë 20 a 22, nuk më kujtohet sa. E kom taku Jakub Krasniqin aty dhe biseda që u zhvillu me ta. Raportin e kom lonë në dhomën ku ka qenë punëtori teknik, së di si e ka pas emri. Nuk e kom dhonë Jakub Krasniqit, por kujdo që ja kishëm dhonën, në nivel shtabit, ose punëtori shtabit, apo roje shtabit për gjithshëm, për ne ka qenë shumë normale se s'ke mund t'i me prit me taku kur dënë, Bislim Gjerafin, Jakub Krasniqin, Agim Qekun, apo s'mund është se lufta nuk në ka dhonë atë komoditet, na mu taku, me bisedu, me dhonë raporte, me në dhonë vullën e protokollit, nuk ka pas farë protokoll. Yes. Yes, so you weren't reporting to Mr. Pra, ju nuk raportoni të këzoti Krasniqi dhe asë në një nga raportet të nuk e kene drejtuar ati, është e sakt jo? Për me raportu të ajë. Për kush në ka ngarkuat dëtyrë? Nuk kam pas dëtyrë. Thank you very much, witness. I have no other questions. Falinderit. Faleminderit shumë, nuk kam pyetje të tjera. Yes, Mr. Emerson. You know, before Mr. Patch Rigg, Emerson, për parë se zoti Patch të bëj pyetjet plotësuese, do i kërkoja trupit gjykues që të merrem një prej prova materiale që zoti Kehoe prezantoi, është një provë e re materiale, dhe kjo është një dokument i cili është përdorë gjatë kundër pyetjeve të mbrojtjes. Mendoj që 5 minuta e mjaftueshëm. Emerson, po, 5 minuta mjaftojnë. Do doja që të paraqitet në ekran dy dokumente. Në të maj dua që të paraqitet dokumenti P712 dhe në të javë dua që të paraqitet në ekran dokumenti 1D72. So could we just have the English? Atëherë, versionin në anglisht në këtë majt të ekranit ju lutem. Pardon? Yes, and could we just reduce the size? That's the right document. We just Dokumenti është i saktë, vetëm thjesht do i kërkoj që ta zvogëloni pak në mënyrë që shikoni gjithë dokumentin në një faqe. Kjo flen për të dyja versionet, për versionin në shqip dhe në anglisht, të shikojmë plotësisht të dyja dokumentet. Zoti Halit Jahja, këto janë dokumente në anglisht. Me gjithë ato ju e njihni mirë organigramën tuaj, organigramën që keni hartuar vetë. Kështu që duhet që t'i krasoj këto dy organigramët dhe ose duhet përdore e dokumentet në anglisht ose në shqip. Kështu që dua që të përzaktoja fati kohorën që ose më lejohet. Shikojmë në rend kronologjik se plani
ose organigrama në të majtë, përshkruhet në fund që i takon periudës për para konferences Rambujes. Sigurisht që kjo ka qënë që është tje rekordit publik, me gjitha të besoj që është rënd akord në nërmjet palve, dhe kjo vjen nga transkripti e datës 14 korrit të këtë viti në faqet 104-105, që datat për seancën e parë të Rambujes ishin 6 shkurt 1999 dhe 23 shkurt, dhe pastaj u bë një pauzë, ndërkohë që faza e dytë ka qënë nga datë 15 mars dhe datë 23 mars. Pra, kur ju po përshkruani këtu periudhën për para konferences e Rambujes, e keni fjallën për periudhën që përfundon me 6 shkurt. A është e saktë, se me datë 6 shkurt ka filluar konferenca e Rambujes, do më thënë është për para datës 6 shkurt. A është kështu dëshmitaj? But if we look at the... Me gjitha të, në që ose do të shikojmë kolonën vertikale në mes, shohim se nën komandantin e përgjithshëm Asim Sulën dhe zëmës komandantin dhe shefin e shtabit, jeni ju, do më të nëshë pozicion juaj, ju e keni vendos vetën, nën administrata jë një, do më të në emri partu është Adem Grabovci dhe pas të keni emri juaj, ju në thatë që ju keni qënë në shtabin e përgjithshëm nga fillimi i janarit, apo jo? Nëse s'keni harru, zoti Emerson, avokat Emerson, unë ju thras mirë në emën si duket, ju së në jaqëlloni alit jo, alelele. Unë kam qenë nga gjysma e dhjetorit deri 15 janar, në shtabë përgjithshëm. Edhe qatë pjesë nuk mund në ryshe mos ta pozicionoj në këtë formë. Yes. Edhe isha në shef, Adem Grabovci, Ademi ka mungu, pastaj nuk ka qenë fora aty, ku ka shku nuk e di, dhe unë kom qëndru. Dej me 15 janar, kur ka fillu masakra e qakut. Well, we're under some time. Nuk kemi shumë kohë, jemi në presion kohë, por me gjitha të, e i takon që ne po flasim për periudhën nga fundi i dhjetorit dhe nga mesi janarit, ku ju thonë që keni qenë aty. Pra, flitet nga fundi i dhjetorit dhe nga mesi janarit. Për këtë periudhë kohë po flasim, apo jo, për këtë kohë po bisedojmë. Duhet jetë kështu, besoj, se ju jeni këtu, zotë Jaritjaja. Po, organogromi nuk cakton data, veç etapat. Etapa para Rambujes, ka bud para Rambujes të logaritet prej vetorit, prej nëndorit, dhe pas Rambujes dhe në fund luftës. E keni të qartë besoj. Yes, nuk ka të bëj me... Po. Do vim dhe të kjo pik, po përderi sa jemi këtu në organigram, duhet ke qënë nga fundi i dhjetorit. Pra, po shikojmë një periudhë që mund të jetë nga fundi i dhjetorit deri nga gjysma e parë e janarit, do të thotë deri tek masakra e Çakut apo jo. Im në shtab përgjithshëm. Etapa organogramit është prej janarit, 1 janarit deri në shkurin e Rambuje. Pas shkurjes në Rambuje është kjo etapa e dytë, organigrami i dytë. Edhe në Shqip e keni kjo që është versioni i dytë. Well, this one travels. Pra ta sqarojmë. Kjo zgjat, kjo organigrama e parë fillon nga 1 qershori deri në fillimin e Rambujes, domethënë deri në datë 6 shkurt. Kështu? Këtës po tishtë e mundshme, po sishtë ashtu. Kjo dikun prafërsisht ta njerëz që jenë vendosë këtu, dikun jenë nga janari në otë nënës. Please. Ju lutem për shëndronë të këpytje që po ju bëjmë. Se për kundra si do arxën shpesh shumë ko. Pra, bëhet fjarë për një periudhë një mujore, do me thënë, nga fillimi i janari dheri me datë 6 shkurt. Kjo përshkruhet këtu, apo jo? Faleminderit, ndalojmë këtu. Ju e keni vetë pozicionu vetën në J1-shin, me gjitha të kjo via horizontale, me të vizin që shkon poshtë. Kjo nuk sugjeron që ju keni qenë në komandën e Zotit Veseli, apo jo, apo që ju edhe Zotit Veseli dhe themi kënë qënë përgjegjës për financën, nuk është kjo e shëdojnë që të thone, apo jo.
Pat këto pyetje janë bërë në pyetje të tjera ku dëshmitari sqaroi shumë mirë, domethënë këtë pjesën e shigjetave me shkëputje dhe pa shkëputje. Emerson po mundohem që sqarohem. Gjyka, si ju lutem mos përsërisni. Pra, edhe një herë pyetja. Ju nuk po sugjeroni që kemi të bëjmë me një vi ose linj komandimi vertikal apo jo, zoti dëshmitar? Shigjetat bëjnë vetë lidhjen e këtyre ja drejtorive, departamente. Dajba. Unë jam... Shumë mirë. Ndaloni, luta. Ndaloni. A e pranoni po themon, që duke marrë parasysh ajo çfarë keni thënë ju, këto 6 kategoritë në fundfare nga I1-shi deri në I6-ën, duhet që të identifikohen horizontalisht, të vendosen horizontalisht, jo vertikalisht. A pajtojnë me mua, lidhë me këtë? Tohem se në barazim janë horizontalisht, nuk janë vertikalisht. Se vertikalisht kryot pa barazi. Po për punë që me nëzonë faqëja një organogram, e tha më më herët, da shumë organograme për me yes. Spjegu krejtë këtë punë. Now let's turn to the second document. Tani, le të kalojmë të këtë dokumenti dy që paraqit në zoti Kehoe. Atëherë, këtu përshkruhet si që thuhet në fundfarë të dokumenti që diagrama ka të bëjë me periudhën e konferencës Rambujes. Ju tha që zoti Veseli nuk ka qenë i pranishëm në periudhën e organigramës së parë. Me gjitha të, ju e keni të pasqyruar të si zbulim kundër zbulim, do më thënë përgjegjës për këtë pikë si pjesë e organigramës. Ju thoni që kjo organigram ka qenë në fuqi në periudhën gjatë konferencës Rambujes. Apo thoni që ka qenë në fazën e parë, do thonë nga data 6 deri në datë 23 shkurt, apo nga në periudhën e dytë që ka qenë nga 15 deri me 23 mars. Do thonë gjatë në cilën fazë të Rambujes, në fazën e parë apo fazën e dytë, do thonë kujt fazët e Rambujes i drejtohet ose i referohet kjo organigram. Zoti avokate Emerson, kjo organogram ka qenë prej kalimit të Rambuje që kanë shku kjo strukturë deri me 12 qërshorë. Zotin Veseli, ase ka hek kërkush, ase ka shkarku kërkush, well, ka me të emni ti se ka zavendësu kërkush. E kuptoni, apo zdoni ta kuptoni? Well, pause duket for a moment. Po doni më nxerë. Ndaloni një sekondë. Këtë latë një aqit. Pause for a moment, please. Ndalon për pak ju lutem. Ju e keni përshkruar këtë si periudhën e konferencës së Rambujes, e cila ka zgjatur nga 6 shkurti deri në 23 mars. Unë po ju pyes se kur gjatë kësaj periudhe, në çfarë periudhe pra i përkon kjo organigrama që keni hartuar ju, e cilës periudhe i takon, apo po thoni që titulli është i gabuar, titulli i organigramës. Ne kemi agim Çekun si shef stabi, më prisni sa kontë lutem, kemi Suleman Selimin që është komandant i përgjithshëm, dhe si që shikojmë, Azim Sula është larguar dhe është të bërë ministër i mbrojtjes. Kështu që a mund të thoni ju lutem se në çfarë periudhe gjatë konferences Rambujes, me cilën për këtë ka të bëjë kjo diagram? Kujt periudhe i përkon kjo diagram? Mirë, ju e keni shumë qartë, po se çfarë po dëni, veç ju e dini. Unë e kom sharu shumë mirë. As kush nuk është shkarkue? No. Jo, po ju pyes, unë, ju. Emerson, we're running. Gjykatës, zotë Emerson, po përfundojmë se kemi dëgjuar tjera për të bërë. Kështu që ju lutem më thoni në qendrime, ta bëni pyetjen. Bëjeni në mënyrë të drejtë për drejtë pyetjen. Emerson, unë do ju sugjeroj që ky është një dokument i cili është hartuar gjatë atij procesi. Sepse sikurse mund ta shikojmë në dokumentin 1-7-10, që është dokumenti i fundit që e pam në ekran. Edhe shumë pak kam, nuk do vënohem shumë. ID 70, the document you've looked at. Është dokumenti 1-7-10, është dokument që e keni parë 1-2-3 herë. Pra keni versionin në shqip dhe në anglisht, megjithatë mund ta lexoni rreshtin e parë të këtij dokumenti, ose të dytin në shqip.
Dhe këtu do shihni që kjo është bazuar në marrëveshjen e arritur midis në subjekteve politike në Rambuje me datë 23 shkurt, do me thënë në periudën e fundit, apo ditën e fundit të periudës së parë të Rambujes për parë sa të bëhej pushime. Në qoftë se shikoni listën, do vini re që Adem Grabovci është ministri financës. Dhe nuk është më ashtu si pasqyrohet në organigramën tuaj, që është përgjegjës për administrimin brenda shtëpisë përgjithshëm, dhe shohim gjithashtu që edhe ministri Veseli është ministër i inteligjencës, i shërbimit informativ të Kosovës. Dhe ajo çfarë keni bërë në këtë organigram të dytë, mendoj unë, është që të keni përzier emrimet që në fakt janë bërë me datë 23 shkurt, me një situatë kur ju nuk e dini se çfarë po ndodhte, kështu që ju keni vazhduar me organigramin në mëhershmet, në parshme, sepse është shumë e qartë nga lista që kemi këtu përpara, krahasimisht me atë çfarë është hartuar, mbështetur në një marrëveshje të arritur me 23 shkurt 1999 gjatë Rambujes, që kjo organigrama e dytë është thjesht një lëmsh. Dhe nuk është dokument që pasqyron situatën. A pajtohën e? Anagrami me listën kone. Se as kush ata nuk i ka sharkue, e kupton, për të heq aj prej atje, pse kom heq vetën unë atje ku kom qenë të Adem Grabovci, që kom prukopuar shtë nivel zonës, sepse kom rru pozicionin. Këta nuk i ka heq kërkush me as një vendim, në tregon Kadri Veseli, apo cili do për këtyne që janë këtë listën të unëse, me qëtë vendim është shkarku, është gabim organogromi jam. Dheri sa nuk ka pas shkarkim për i kësaj, kanë mujtë ndoshta mi lujtë dy rolet, kanë mujtë be ordën në shtabë përgjithë që mëse herë ka doshtë naj, se s'ka pas njeri që ka zavendësu tjetër. Ju lutën, për nuk. A keni ju qartë se keni. Thank you. E mërë të më falim derit, gjukat se falim derit. Keni pyetje për sulmin e zotit Paç? Paç po, i nderuar gjykatës. Paç, mirë dita, dëshmitar. Dëshiroj që ju tregoj një dokument që ju tregua edhe gjatë pyetjeve të mbrojtjes. Zotja sekretare, është dokumenti 1D00071 dhe përfundon me ato në fund. I can provide the ERN if necessary. Nëse është nevojshëm, mund të jap numrin ERN. Witness, if you look at the document. Dëshmitar, ju lutem shikoni dokumentin në të majtë. Në fillim të dokumentit, a shihni që thotë që shtabi përgjithshëm në takimin e vet të 5 janar 99 të nxjerrë këtë urdhër. Dhe pastaj thot urdhër. A shikoni dëshmitar? A shikoni dëshmitar? During cross-examination today. Gjatë kundër pyetjeve të mbrojtjes sot është faqa 58 e transkriptit koreale, ju thone, që nuk ka pasur asnjë takim, asnjë mbledhje me 5 janar. Unë kam qenë aty në shtatë përgjithshëm, ndoshta takimi ka ndodhur diku tjetër, nuk ishte nevojshme që unë të ketë ditur çdo gjë, mund të jetë mbajtur, por aty nuk është mbajtur. Gjithashtu, juve thonë në faqin 60 se sa i takon këtë dokumenti, kjo është mënyra se si vepronte Drini në atë kohë. Dua që të përqendrohen tek pika 1 deri në 3 dokumentet që keni përpara. Ju lutem lexojeni dëshmitar, shiheni pak. I will read only. Ndërkohë që unë do lexoj vetëm pikën e 3. Atëherë, thuhet marrja në shfrytëzim me objekteve dhe automjeteve nga pika 1 dhe 2 e kësaj urdhrese bëhet me vendim të shtabit përgjithshëm ose me vendim të komandës së SZOP-s. Tani, sekretare, dëshiroj që të tregoni një tjetër dokument, është nga lista e dokumenteve që të reguam pak më përpara. Në qoftë se nuk mund të shfaq sekretare në ekran, kemi dhe dokument të shtypë për ti dokumenti. Kiho, është dokument i rikë? Po prezentoni dokument të ri, prokuror? Prokurori, po, është një dokument i cili lidhet me kundërpyetjet, lidhet me pyetjet e bëra prej mbrojtjes, dhe prandaj po prezantojmë këtë dokument të ri. Kiho, kjo është e pari ushtë për ruar gjykatës, nuk duhet lejohet prokuroria që të prezantojë një dokument të ri tani, sepse ne duhet kemi mundësi që të shikojmë dokumentin.
paç nuk ka asgjë të palejueshme, avokati mbrojtës mund të bëjë pyetje për këtë dokument, nëse ka paqartësi lidhur me të. Për sekretaren, dokumenti për cilin e kam fjalur SPOE 002267 deri në SPOE 002682. Ndërkohë, versioni anglisht ka të njëjtin numër, përfundon me ET dhe të doje që të paraqitet dokumenti në faqen 68 Keyhole. Më falit, ndërruar gjykatës, paç, besoj që ndërruar juaj u kundërshtua, Keyhole. Ndërruar gjykatës, unë as nuk e shfaq dot në ekran. Në qoftë të se, do bëjmë pyetje lidhur me këtë dokument, të paktën, duhet kemi mundësi që ta shikojmë këtë dokument, të dimë se çfarë përmban ky dokument. Ky është dokument i cili nuk është në listën e dokumenteve të prokurorisë. Sa herë që nuk kemi një situatë ngjashme kur nuk e kemi dokumentin në listën tonë të dokumenteve, prokuroria kundërshton dhe ankohet. Kështu që duhet që të kemi kohën që të shikojmë dhe të njihemi me formatin e këtij dokumenti. Paç, të ndërruar gjykatës, ju vendosët lidhur me të. Gjykatësi po, kam vendosur mund të përdorni dokumentin. Janë pyetje plotësuese, edhe dokumenti është pjesë e materialeve të prokurorisë, apo jo, prokurorit, po është pjesë e dokumentit që sa po kemi shtuar. Atëherë, dëshmitarë ju kërkojmë ndjes për këtë diskutim. Tani shikoni pak dokumentin në të majtë, është dokumentin në Shqip. A keni parë më herët këtë dokument, dëshmitarë? Njëri të manak të shofë dhe fundin e dokumentit, tash më këllin gjerë një tjetër dokument. Fjole a ishë për tjetër dokument më herët, tash është një dokument tjetër. Correct, witness. Esakt, dëshmitarë. Në qëse të shikojmë fillimin e faqes, pra me që kuptoj, dëshmitarë nuk e keni parë më herët këtë dokument, apo jo? Po datën, a e shikoni që është fillim fare 5 janar 1990, a e shikoni datën në këtë dokument, dëshmitarë? Për dokumentin që kema parë, zoti prokuror, nuk e dija u procesu të gjykata dhe të sekretaria, po u folë sot mas dite për dokumentin e tillë në dhash blersime, që thash se koka e në nënshkru për shumën për shumën. Dëshmitar, falemderit, po pyetjet i bëjon. Witness, kindly focus. Dëshmitar, ju lutem përqendrohen te dokumenti që jeni përpara dhe jepini përgjigje pyetjeve që ju bëj. Ju thanë që shikoni datën 5 janar 1999. A ju kujtohet që kjo është e njëjta datë që është data që pam të dokumenti që kishtë të bëndë me takimin e shtabit përgjithshëm që pam para pak qastesh? A ju kujtohet kjo dëshmitar? Data të jenë të njëjta, po përmbajtja së është të njëjtë. Dhe now, witness. Jo, dëshmitar, falinderit, pyetja ime, ju përgjigjet pyetja së kisha. A shikoni të dokumenti që keni përpara që ai ka të bëjë me një mbledhje të shtabit përgjithshëm të UÇK-s edhe për mund të divjaka këtu. E shikoni këtë pjesë, dëshmitar? Professor, please. Zonja sekretar, ju lutem ulni pak më poshtë faqen, të shohim pikën 4 të dokumentit. A shikoni që këtu thuhet marrja e vendimit për mobilizimin automjeteve, xhipave, ekskavatorve dhe gjithë automjeteve të tjera për cilat kemi nevojë. Dhe këtu mbyllet klapa. A keni një uri lidhur me këtë, dëshmitar? Kundërshtim edhe sot, edhe atëherë do të kundërshtoja, kush i ka dhonë të drejtë që drini në emën shtabit për gjithshëm dhe me nënshkrim Suleman Kolçakut të mbledh makina, xhipa, BMW-ja dhe material të popullit. Kjo është i pa drejt, krejtësisht edhe nuk është zbatu kjo. Kjo veç ka qenë tentative ty në. Witness. Dëshmitar, ju e shini që ky dokument ka të bëj me të njëjtat mjetë automjetët që të përmendët dhe juve, apo jo? I'd like to turn to the next document. Dëshiroj që të kalojmë te dokumenti tjetër, sekretari seancës. Dokumenti ka numrin e referencës SPOE 002268. Kjo, kemi të njëjtin kundërshtim, nuk e kemi parë të dokument, nuk është në listën e dokumenteve ose të materialeve të ZPS-s, dhe i takon që kemi ndryshim rregullash, se këtë nuk e kemi parë si dokument më herët. Sorry, court officer, like I said, it's... Zoti Paç, zonja sekretare kërkon pjesë, edhe njëherë po e përmend numrin e dokumentit, është SPOE 002268 deri në 6480 në versionin shqip dhe në anglisht.
Dëshmitar, do të majtë ekranit, ka një dokument që shkruar me shkrim dore. A e keni parë më përpara këtë dokument, dëshmitar? E ka datën 5 parit natën. And witness again that... Dëshmitar, përsëri, a that 5 janar? Apo that 1 janar? Apo 5 janar? Se është 5 janar këtu përpara në ekran. And that is the same date. Dhe kjo është njëjta datë si data e dokumentit që pam më përpara, këtë dokumenti që ishte në shkruar nga Kolçaku në emër të Drinit për takimin e shtabit përgjithshëm kështu. Kiho. Excuse me. Një sekond. Unë do kundërshtoj sepse po paraqitet në dokument që se kemi parë asnjëherë, dhe jo vetëm kaq, por kërkon dëshmitar që t'jap 2000 litër me to. Janë në pyetje sugjestionuese. Paç nuk ka asgjë sugjestionuese lidhur me këtë dokument. Gjykatësi mund të përgjigjeni. Paç, a ju kujtohet data e mbledhjes së shtabit të përgjithshëm dhe dokumentit të nënshtruar nga Kolçaku në emër të Drinit që e pa më herët? Unë nuk kam pas një ri dhe nuk kam marrë pjesë në atë mbledhje. Për ndryshe, më kanë në shtab përgjithshëm, po të ndodhte, do ta shifsha dhe do ta dija. Witness, if you look at... Dëshmitar, nëse shihni pikën 4 në dokument që keni në ekran për para, a e shihni që aty lezohet marja e vendimeve për mobilizimin dhe për ato mjetet, ku thuhet kamion, ekskavator, gjipa, e të tjerë. A ju kujtohet kjo, dëshmitar, në që si kjo është e njëjta, me materialin dokumentin që ju tregua pak për para, që është ai dokumenti që është në shkuar nga Kolçaku në emër të Drinit? Me materialin e përpara që kem kaluar këtu, kemi diskutuar, nuk e di a procesuaj material, po habitëm avokatën se këna po. U diskutu sot pas dita e material më herët, dhe jam kundërshtim me këto grumbullimin e këtyne mjetëve, nuk e di për ku kanë dashtë t'i dërgojnë, apo ndoshta ka qenë etje për profitime, profiter të luftës, për ndryshe nëse kanë menu për mobilizim të gjithë popullësisë, diçka tjetër, por nuk jam me këtë dokument as atëherë si isha kontaktuar as sot. We'll move on, court officer. Can... Paç, do të vazhdojmë të sekretarit sansës sa mund të jep një provë materiale 164.80 vizet. Numri i provës materiale është RN002 deri në 0800 dhe MTI U002 deri në 2802. Për të pranishmën të zalë, do i referohem transkriptit të djeshëm nga faqa 191-96-197. Dëshmitar, sa i takon këti dokumenti, dje ju thatë, ky nuk është dokumenti juaj, nuk është a zona operative e Pashlikut, nuk e keni parë gjatë luftës dhe nuk ka qenë asnjëherë dokumenti vlefshëm. A ju kujtohet a keni thënë këtë dje, dëshmitar? Dokument u gjetë në arhivin e TMK-s pas lufte në Prizren. Për mua nuk ka qenë asë njëherë i ditur, as i vlefshëm. Në court officer, let's... Zonja sekretare, hiqeni këtë dokument dhe të kërkoja që të shfaqit në ekran dokumentin P0707.3 vizet të, përkarshi P0707.3 viz atë. Në të majtë, ju lutem shfaqin versionin në Shqip dhe në të dia versionin në Anglisht. So witness, as this is called up, this is an ex... Dëshmitar, kjo është një pjesë e dëshmisë me ZPS në vitin 2020, që përshkruan dokumentin që sa po pam, dhe për cilën ju bën pyetje nga ekipet e mbrojtjes. Do të filloj të lexoj në versionin anglisht nga faqa 9, rreshti 21 dhe në Shqip nga faqa 8 më poshtë. Ju bëhet pyetje, a ju kujtohet që të merrni këtë votim për luftën speciale? Ju thoni, më lëni pak çaste sa të hedh një sy. Përgjigje, po, nuk më kujtohet se nëse e kam lexuar apo e kam shkruar. Pyetja nuk ka problem. Përgjigje, ajo që shkruhet këtu mund
të jetë dhënë, mund ke qenë unë që e kam shkruar, në basë se e kam shkruar, por nuk më kujtohet, nuk kam asgjë kundër saj, por kam të njëjtin opinion sot, sepse serbët e kanë ndërtuar shtetin me bazën e rrenave të mashtrimave. A ju kujtohet ta keni thonë këtë dëshmitar? Por dokumenti është shumë përtej kësaj, është krejtësisht ekstrem, dhe është ngjyrose ideologjike. Unë asë se këmë përdor, asë se këmë njoft më përpara, pos atëherë kërë më keni të regu ju në prokurori. Dhe u konstatu që është i nën zonës të lapit, në fund e ka të shkrume nën zona lapit. Now witness, could you clarify? Dëshmitar, a mund të sqaroni për gjykatësi, sepse në vitin 2020, kur ju është treguar këtë dokument, ju keni thënë që mund të keni shkruar ju, që nuk keni asgjë kundër këtij dokumenti, por ndërkohë, gjatë kundërpyetjeve dhe tani që ju bëra pyetje, ju duket sikur doni që distancoheni nga ky dokument. A mund t'ia shpjegoni dot gjykatësve pse është ky qëndrim i ndryshëm sot? Morale politike, ku mendoj që mos jam unë autori. Tani ai vërtetohet, nuk e di pse duhet të jetë ndyshim kur shihet poshtë në fund që është nën zona e llapit. Edhe besoj që jam sqaruar, s'është dokumenti imi, se kom pas dorë gjatë luftës kur, është gjetë në arhivin e TMK-s në Prizren, është i LKÇK-s, me lexuar të gjithë dokumentin, tregon se është organizat që ka qenë në kohën e para luftës, Levizia Kombëtare Shirimtare e Kosovës. Nuk jam unë ka distancuar, por realiteti është. I'm moving to my last area. Do të kaloj në temën e fundit të pyetjeve, që ka atë si duhet që të largohemi fiks në orën 4, sepse disa prej kolegëve, personelit të gjykatës duhet të shkojë diku tjetër. A mund të përfundoni tani, apo as do të mundohem? Kiho. Gjykatës e ka të fikur mikrofoni. Gjykatës e mbas pushimet. Kiho nuk ka pushim. Gjykatës e mbas 2 javësh. Paç. Pra, sa do të përpiqemi, nuk do të përfundojmë do sot apo nesër, kështu që dëshmitari do duhet të vijë përsëri. Gjykatësi po, kjo në atë rast i takon që nuk ka problem, duhet të përfundojmë. Gjykatësi mendova që do përfundonim, por ka persona siç e thash që duhet që largohen nga këtu, kështu që ka një urdhër të propozuar që është P60 E T2, trupi gjykues, vëren se duhet që të bëjë një korrigjim sa i takon. Provës materiale P682 dhe RN-ve të planuara në këtë provë, me datë 7 nëntor 2023, nuk ishin të sakta. Referenca e transkriptit është P9516 në rreshta 12-15. Faqet janë SITF-000-55872 dhe SITF-000-55873, të cilat duhet ishin planuar si proba dhe jo dokumenti SITF-000-55783 dhe SITF-000-55877. A dëshiron të komenton lidhur me zyrën prokuror? Paqë jo falemderit në rrë gjukatës. Gjukatësi në regu, si rezultat, trupi gjukues korrigjon proces verbalin që është prova materiale P682 për të përshirë faqet SITF-000-55872 dhe SITF-000-55873 dhe faqet të cilat janë përmendur me 7 nëntor. Ky është fundi i urdhrit gojor, do të mblidhemi përsëri në orën 4 dhjetor në orën 9. Por përpara sa ta mbyllim, sot do largoheni, përfunduam me ditën e sotme, por do duhet që të kthehemi përsëri në datë 4 dhjetor. Faleminderit për pranimin tuaj sot, faleminderit për durimin, edhe do shihemi përsëri në datë 4. Mund të largoheni nga sala e gjyqit. Alejandra, të ndërruar gjykatës, kam një dokument që duaj që të regjistrohet si provë materiale. Gjykatësi do ta regjistrojmë dhe ta mbajmë shënim kur kthehemi. Paç, ju lutem, gjykatës duhet i thoni dëshmitarit që të mos flasë me asnjëri për dëshmin e tij. Gjykatësi besoj se e di ka gjë dëshmitari. We're adjourned. Gjykatësi, seansa përfundon këtu. Sekretari gjithë në kohë.